Java e familjes është shfrytzuar nga shkolla nënvjeçare në Bardhaj të njësisë Rrethina për zhvilluar një aktivitet sensibilizues kundër drogës, trafikimit dhe kundër duhanit. Në kuadër kësaj jave ne kemi organizuar një aktivitet dy ditore në qytetin e Durrësit fal në shtetjes organizatës World Vision, ku jemi fokusuar që familjet kalojnë sa më kohë sa më cilësore, duke ditur që problematika që kena ne, jeta e vështirë dhe është e vështirë, kemi një kohë të mirë me fëmijët, jemi përkushtuar që të kalojnë një ditë bukur buzëdetit në një kohë, kemi shpërndar ose kemi dhënë një trajnim mbi raportimin e rasteve, që në gjaja parë në familje duhet të jetë siguria, që në raste kur familjet tona kanë probleme të tilla, të dim kur të raportojmë, dim kur të referojmë, që në mënyrë që të marrim një zgjidhje sa më të mundshme, sa më të mirë për familjet tona. Shkolla Bardhajve ndodhet në një zonë me probleme sociale. Psikologu Arvio Fishta shprehet se aktualisht vetëm një fëmijë është i ngujuar nga gjakmarrja nga 13 që ishin më përpara. Faktikisht ne e dim që zona ku ne operojmë, shkolla Bardhaj, dihet që ka probleme të tëra sociale, ekonomike. Por fal punës, fal mbështetjes të organizatave, ne për ditë po përmirësohemi, për ditë po bëjmë hajma pozitiv, si në kuadër të fëmijëve, fuqizojmë fëmijët, fuqizojmë familjet. Nga viti në vit nga një ramje, aktualisht kemi vetëm një fëmijë që është në gjakmarrje që është i ngujuar. Ne para 2 vjetë në kemi bërë një aktivitet të tjo sensibilizues, kërë kishim rrëth 13 raste, pra jemi një zbritje shumë pozitive. Një problem mbetet përdorimi i drogave në shkolla, pavarësisht kontrollit të rrept, nuk përjashtohen në rastet sporadike. Në shkollën tonë janë pothuajse minimale, mos më thënë sporadike, sepse bashkëpunimi ndërmjet mësuesave, ne kemi ngritur një sistem raportimi kur fëmijët raportojnë dhe fatmirësisht ne kemi një ambient të çmbëlohet 100% nga kamerat e sigurisë dhe menaxhojmë çdo ngjarje, çdo situatë që ndodh dhe them që nuk mund ta përjashtoj faktin që nuk ndodh, por nëse ndodh janë raste shumë sporadike dhe që janë marrë masa ka shiktynë fëmijëve. Aktiviteti në shkollën nëndjeqare të Bardhajve ka vijuar me një koncert artistiko-kulturor, por edhe duke dhënë mesazhe kundër fenomeneve që dëmtojnë fëmijët dhe të rinjtë.